Një gjykatë në Texas i ka dhënë dëmshpërblimin më të madh ndonjëherë një familjeje që humbi dy antarë si pasoj e një shoferi të dehur. Ata do të kompenzohen me 301 miliard dollar. Shuma është simbolike, thonë avokatët e familjes, por madhësia mbreslën se e gjykimit ka për qëllim të dërgoj një mesazh për pasojat e drejtimit të mjetit në gjendje të dehur, raporton CNN. Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Tamra K. Kindred ishte duke u kthyer në shtëpi pasi mori mbesën e saj 16 vjeçare. Aujuni Tamai Anderson nga puna e saj në CC Pizza më 12 nëntor të vitit 2017. Ajo po udhëtonte me veturë nëpër një kryqëzim në Corpus Christi në Texas, ku një burr kaloi në semafor të kuq dhe i goditi sipas një ankese të paraqitur në vitin 2018. Kindred dhe Anderson vdiqën në aksident së bashku me shoferin tjetër të veturës, Joshua Del Bosque, i cili ishte i dehur. Del Bosque u largua nga lokali i dehur gjersa në gjak u konstatua se kishte 0.263 promil të alkoolit si pas një raporti toksikologjik. Në Texas njerëzit janë të dehur ligjërisht, kur në gjak arrin 0.08 promila, si pas Departamentit të Transportit të Texasit. Pas një gjykimi të shkurtër që filloi, gjykata njoftoi se familja Kindred dhe Anderson duhet të dëmshpërblehen me mbi 301 miliard dollar, duke e bërë atë si kompenzimin më të madh në historinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ndryshe, kujtojmë se shuma më e madhe edhe ndonjëherë për një familje, shkaku i aksidenteve tragjike ishte 150 miliard dollar në vitin 2011.